Procesi i dekriminalizimit është ndër më të rëndësishme që ka figurë në vend. Prokuroria e Prishtinës ka strukturët e saj të posaçme që merren hetimin e këtyre rasteve. Ka një fluks të madh të denoncimeve nga anë qytetarëve, të sjelljes informacionit në zgjuarën qendrore tonë. Dhe në varësi të dhënave që do të mbledhen pa diskutim se hetimet të këtyre rasteve vazhdojnë. Çmimi i gjithë secilit i mjetës së radhë qytetarëve për denoncuar raste të kësaj natyre. Numrat janë bërë, dalin gjithmonë publik në përfundim të hetimeve. A